Kur ja kam dal, nuk e kam menduar vështirësin, sepse kam shijuar gëzimin e të qenurit të atyre të dy bashk. Por, sigurisht nuk ka qenë e thjesht, sepse vështirësia ka filluar që në gjetjen e veprës. Ai është një kolazh poetik i pesë vëllimeve poetike të shkrimtarit lashtive perse Rumit, dhe unë jam përshtatur dhe jam munduar që të nxjerr një lloj vepre poetike që të shkoj përshtat këtyre dyve. Pra, ti e ke nisur nga aktorët, fillimisht ke ideuar ata në skenë, ke Sigurisht dashur kam ti në ideuar ata ata dhe më dhe pas ke pastaj kam përzgjedhur lojën e përzgjedhur veprën, po poezisë. pa ju thënë atyre. Duke pasur veprën gati dhe duke pasur lojën e poezisë, më pas njeriun e parë që kam kontaktuar ka qenë Luiza Xhuvani, me të cilën kam një njohje pak më të hershme nga skena. Sigurisht kemi luajtur në dy produksione bashkë të Teatrit Kombëtar Eksperimental, tek shfaqja Hamleti, ku ka qenë roli im i parë në teatr, dhe më pas tek Medea, te shfaqja ku kam fituar edhe çmimin, cili Si ju e aktori that. më i miri i vitit, vitin e kaluar, Vitin e tek kaluar. Medea keni qenë së bashku. Dhe si e priti Luiza Xhuvani Luiza të ftesë? Xhuvani e priti shumë mirë. E priti mirë, ishte pozitive, ndaj ftesës sime dhe ndaj poezisë, sepse ajo pëlqeu edhe veprën, sepse janë aktorë të një kalibri të cilët nëse nuk kanë diçka që i lidh me veprën, nuk besoj se do të jenë pjesë integrale e aktivitetit apo e shfaqjes në përgjithësi, jo vetëm në këtë mbrëmje poetike. Më pas kontaktova me Ndriçim Xhepën, me cilin ka qenë bashkëpunimi i dytë në këtë lloj zhanri poetik të këtyre nismave që unë hera herës kam ndërmarrë, ku kemi bashkëpunuar para 3 vitesh me të, me Rozana Gnosti në Ndriçim Xhepën, kemi qenë te Rubaira të Umar Kajamit. Dhe ishte shumë pozitiv, dhe aq më tepër pozitiv kur i thash që kam dhe një surprizë brenda kësaj vepre poetike, sepse nuk do të jemi vetëm unë dhe ti, po do të jetë një emër tjetër shumë i madh, është Luiza Xhuvani. Çthua tha Ndriçim Xhepa, si ka mundsi do jemi të tre bashkë. Dhe ishte një gjë shumë e bukur, aq më tepër dhe në prova është një atmosferë, le të themë, jashtëzakonshme. Unë, edhe pse jam në rolin e atij njeriu që e udhëheq pak a shumë si projekt, se sa më tepër si pikpamje artistike, ndjej emocionin edhe ndjej atë tërheqjen përmbrapa kur jam përpara dy emrave të mëdhenj që për mua janë dy prej shkollave më të mëdha të interpretimit Absolutisht, shqiptar. është e vërtet. Edhe sigurisht që, si të dash edhe më herët, aktor të një kalibri të tillë ti bësh të dy bashk në një mbrëmje poetike të vetme nuk është e lehtë. Aq më tepër pasaj duke menduar që edhe Luiza Xhuvani me siguri është në një moment shumë vështirë të jetës së saj, duke pasur parasysh edhe ndarjen nga jeta të regjisorit të madh, ikon, një nga ikonat e regjisë shqiptare, Gjergj Xhuvani. Dhe për këtë arsye ka bërë dhe shumë lajm ky fakt që ti do ta risjellësh atë në skenë dhe nga ana tjetër admirimi për të jashtëzakonshëm, fuqia që ajo gjen për të rikthyer punës edhe profesionit një prej dashurive të saj apo Ai jo. është ai njeri. Luiza është shembulli më i madh i profesionalizmit, sepse lë pas gjithçka dhe tregon veten e vet dhe jetën e saj profesionale dhe njerëzore, emocionale, sepse kjo puna e artit dihet që se ka kutin e ndarë të masës mes jetës personale dhe jetës profesionale, sepse sa më të thellë ta kesh bagazhin emocional jetik, aq më tepër mund të kesh ç'ti japësh në skenë edhe në çdo lloj aktiviteti. Lajmi sigurisht dhe mua vetë më ka habitur dhe artistët vetë, sepse thonë hera herës edhe në një shfaqje teatri kur kemi luajtur në produksione të mëdha Po. teatrore, nuk ka qenë ky lloj interesimi.